Mas, me të thonë drejtën, mas 2 vjetë që vdiq nona, martu baba e mu njerë. Masanej, jetum këgja mirë, kemi pas kushtet shumë të mira. Kur u martu baba me njerkën, jetum këgja mirë, një 4 vjetë kena jetu fort mirë, mas 4 vjete ja nisi dhuna. Prej kujt? Ma shumë prej njerkës se prej babe. Torturat ndoja. Nuk di kemi na po me sy heq. 1992 lindi motra prej babe. Tash njerka e mur atë farë me në madhësinë e vete, pare kish baba so ka pos shumë pare, ka punu në Obiliq. Edhe pasunin që e pat, kejt e hangër, njerka me babë temën, neve rrugë në qëtë ke. Keni thonë që jeni rritë edhe në për rrugë? Në për rrugë, jo në për rrugë ti Sadri, po posta në Vushtrri e din ku është, posta në shkallë të postës kum flejt. Kum flejt në për shupat kojshive, kum nejt 8 vjetë kena nejt në Vushtrri, tash jemi dalë në Mitrovicë, jetojmë. Në Mitrovicë nuk kom lanë shup, se s'kom guxu me shku te baba, se bepi njerkës, se njerka e shtike, veç nuk di kemi na po me sy, na jena konë, 6.000 jena konë prej nonës e prej babës. Po motrat u martun, shyqyr Zoti u martun të na. Njerka të ishi lujke me neve, a jetime u rritëm në për rrugë, sot e motra, sot e më katën shkaj shumë për mu pastru, se na më lejshin morat, të flejt në për shkallë, të flejt në për shupat halkut, të flejt. Keni thonë që keni fjetë në kontinjere nëse? Kom flejt, Sadri, në traf të rrymes kom flejt. Dimnit. U ka një traf në Mitrovic, është mas shtëpisë madhro. Për mu nxe, me pas nxem, jom hi të telat e strujë se kom rreziku edhe jetën tem. Masanej i bona 18, ahlo pa i bo 18 vjetë, ka lufta në Preshevë, mu duhet me shkue, ushtar jëm konë në Preshevë, jëm konë në Maqedoni, ushtar, s'kisha ku me flejt. Ma mirë thash të shkoj që atje, të jepi jetën për shqiptari të jepi, po shyqyr Zoti, u mrujti Zoti, e u ktheva, shnosh e mirë, jam, po, nuk më ndajtën as njëherë tortura pej pune, punën e ronë, si pa shkollë njeri, si s'kena pos as, s'na lejke as me shku në shkollë, ti, Sadri. Kush vjera? Njerë ka, veç në tortur, kom pas, shkoj ke baba jem, rahmetlia, shkoj ke në punë, i lejke 20 marka në mashinë të lamjes, mi mashinë të lamjes, njerë ka i kap kishtike në plap, kur vi ke baba për pune, ku është, ku, a keni hangër, a keni pi, jo vëlla i kanë vjedh fëmija. Kap në qitë ke për jashtë, veç unë edhe një vëlla jami, na konë në qitë ke për jashtë, se këta tjerë të martum, kështu që Zoti. Diq baba. I lam do dyre, do në tulla, do bloka, i la ndima që i morëm mas luftës me edhe janë. Edhe më thirë kjo njerë apet une, kishim i bo, do një të mirë mi a bo. Thot, Fidan, kështu gjoma një njëri t'ja shes që ta bloka, që të tulla, unë si zemër, veç për hatër që asaj motrës që e kam për i babe. Unë jetojsha rrugëve. Apet, hajt t'i një moj, t'ja. Ja gjeta njerin, me ja ble tullat e me ja ble bllokat e me ja ble këto. Ajo kërk policin ma, ma thirri. Në zona tu m'i vjedh bllokat, tu m'i vjedh.